Lahuta është konsideruar gjithnjë si instrument I burrave, por nuk është ky rasti I vajzës nga mali Rencit në Lezhë, Lumturije Nonaj, me origjinë nga krahina e shkrelit Melcinë e Madhe. Ajo fillimet e saj të para me këtë instrument I ka 17 vite më herët. Unë jam për lahutën ka nisur që në moshën 12 vjeçare, që kur isha fëmijë, kur shisha vëllezërit duke luajtur me lahut, edhe unë mora e fillova duke luajt me ta. Duke ra lahutës. Edhe pak a pak e mësova. Kur agja, baba e të partë tani ka nërë gjithmonë lahutës edhe na në skena kam bëshkua, dhe me thanë, kishim shumë dëshirë që këtë vegjil ta, sepse këtë vegjil ta përkushtonim, të binim, të iknonim, si kur të partë tanë. E di se është burnore, po të shkardhë koha që edhe vajzat, edhe gratë të bajnë punë burrash. Unë kanë marrë pjesë në shumë festivale, në shumë aktivitete, në koncerte, po edhe në festivale nërkomtare ka 5-6 vite që ka marrë pjesë në festivale nërkomtare. Lumturije Nonaj numron pjesëmarrje të shumta në festivale dhe evente të rëndësishme, kombëtare dhe ndërkombëtare, ku gjithmonë është nderuar e vlerësuar me çmime të para apo medalje të ndryshme, dhe së fundmi është vlerësuar me medaljen e vendit të parë edhe në edicionin e 11 të festivalit Etnofest, zhvilluar në Prishtinë. Lumturia nuk heziton edhe të përcjellë një thirrje për institucionet përgjithse për ta mbrojtur lahutën. Unë e ruaj me fanatizëm, por që do të apërcili kush të këtë dëshirë, onë do të japnim, të mësojnë, edhe lahutat mos metin e varfër, por të ecin për para. Onë edhe kërkoj diçka nga Ministria Kulturës, jo se po e kërkoj, por që ashtë e drejta që të ruhet lahuta, jo se mund prishet, se për më prish nuk e laon, se onë e bjerë dhe ditë, por kërkon lahuta, kërkon diçka. Për më mrojtë. Lumturia e tregoi gjithnjë e gatshme që këtë pasion të saj për instrumentet e mënyrë të veçantë lahutën t'ia përcjell dhe kultivoi edhe brezave të rinj, që duket sikur qëndrojnë disi më indiferent ndaj këtyre instrumenteve dhe vlerave të trashëgimisë kulturore kombëtare.